Que ele muni não se mapru. Que ele não vê a dia. Em quarantena. Que já. Ka të ajë se të rishtove. Okay, popli një mëtën qëta politikanët të burë. Si të kryet që kjo pandemi e kom jetë më shku me investu me e boj parti. Përshëtoj mërë dhe me të apru kjerë. Një ko shumë shkurte e dhe me një kjerë tjetër. Që që kjo vlonë për këtë Diano? Po jo për basë qërem se juve plesh ju kanë mashtu i kanë bërë bodalt. Më gjë, gjë, ik! Milionari e kumë shti në kontë e ti sot nise. Pa notar, pa kështë e ki qitë në kontë të paret. Shka me pa, por i besovat. Ty t'ka gru, ty t'ngën. To s'mi kërku falje. Pa falje, ma e falje. Publike, parate e s'o kall. Jo shku janë sigurët. I komën atje do shuqe. As ma gjetët një gru, as ku gjeqë. Unë e thash me skiti shka me shëndetë se për gra ka sa dush.